10 kumtesa janë mbajtur në konferencën shkencore kushtuar 800 vjetore të urdhrit Franceskan në Shqipëri, organizuar nga Kisha Franceskane. Ishin studiues të njohur të cilët nëpërmjet kumtesave të tyre evidentuan rëndësinë, kontributin e franceskanëve për ruajtjen e identitetit shqiptar të gjuhës shqipe dhe traditave më të mira brez pas brezi deri në ditën e sotme. Pas përshëndetjes së zëvendës provincialit Atmira Shmarinaj, At Viktor Demaj në kumtesën e tij theksoi idenë kombëtare që kultivuan franceskanët nëpërmjet binomit fe dhe atdhe, ku përmendi edhe motospikatorit. Ku spikatën Algjistishta, atë të Harapi, im zotë që Spernushi, atë Shqipri të Qovi, atë Renimbale, atë Shqipronda, atë Donat Kurti, atë Në Shtaku, dhe godë tonë ishmitarë e tjetë i zbërtetës, atë Zetë Kurti. Ideja shpirtënore dhe këmëtore ishte qeshta ditës projektit Franceskan. Me krijimin e hyrjes të dritës shqipëshkojës franceskane, u kriju mendësia re dhe baza për krijimin të opinionit publik. Që me fjalë të tjera, opinioni publik do me thanë, thoshte Kanti, me mendu me kryet e vetë. Të mjetë të ndihmon formimin dhe edukimin e shqiptare që të vetë organizohet, përparojnë njëri. Ndërsa studiuesi nga Prishtina, Kujtim Mshala, pasi theksoi se Tërsheku janë një dëshmi e fuqishme e shkollës franceskane shqiptare me një krijimtari letrare të pasur edhe rëndësi kombëtare si Lahuta e Malcisë, shkruar nga Agjer Shfishta, kryevepër e letërsisë shqiptare. Ideologjia e mësimit franceskan shqiptar marrë në trajtën, kush nuk ka fe, nuk ka drejtë. Franceskanët tani kanë të gjithë të prova për të. Por cilët janë vetën e tanë të ndaj, me parë cilë është urdhri yllë universal, e cilët janë shenja të autentikit. Përgjigja ka janë rrugës që Franceskan në nga që në rrugës të shqiptarve, ta shë 8 shekuj në ratë. Kemi dhe të dhjenë se 8 shekuj përbëjnë trashtimi i identitet, pra ndaj kultura jonë edhe sot është edhe Franceskan. Pas mbajtjes dhe të kumtesave të tjera, është bërë dhe promovimi botimeve të reja franceskane. Shën Francesku, për këtë viteve 1200, historia ka provuar se urdhri franceskan hyri në Shqipëri në 1220-ën, ndërkohë që thuhet se vetë Shën Francesku e vizitoj Shqipërinë, respektivisht Lezhën, në vitin 1220, ku ndalë në kuvendin Shën Maria.